Quatre communes, mais je suis en étire, c'est comme ça, comme on a fait des passes jusqu'à l'heure, quatre goûts, c'est nous d'autres, bref, c'est un compromis, mais qu'est-ce que c'est, c'est un attaque, quand je suis quatre goûts, c'est que prétendons, c'est quatre goûts, pas sur une comptoire, c'est juste une quatre as, puis de Kosovo. Puis de Kosovo, c'est un territoire, il y a un passeur, nous qui en discutons, c'est que nous avons une dite, à propos du, à propos d'une vie, à propos du. Il y a des cadres de terre, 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 se mundo të ketë se ne edhe kemi dozuar edhe për rastet e tjera unë personalisht si kryetari i komunës kam dozuar dosjet për rastet të caktuara të dyshimeve të bazore që mund të ketë korrupsion në administratet pikërisht në institucionet ku janë përgjegjës. Unë presë që në rastet e tjera e pikërisht të reagoj prokuroria e shtetit në mënyrë që në bazën e dyshimeve të caktuara të ketë edhe reagime. Ajë që të qartë, komuna që unë në ndrejtoj, vazhdu shumë ka dhenë këtë mesaj, të një nga të parë që nuk lejojmë që ndodhin fenomenet të tila negative, duke posër për asyush se jemi votuar dhe kemi marë mandatin për qeverisur ndeshëm, moralshëm dhe për një luftë të denjë dhe një luftë kunder fenomeneve negative, gjithë që kemi barë dhe gjithë këtyre viteve, e që dëshmije e kësajës të dhe këtyre për njësat që parë që dëqohë, ne nuk kemi dole dhe nuk dhe dole edhe në rastet e tjera të paracitës e këtyre dukurive dhe gjitha dhe i paracitësin para organeve të drejtis të që ata janë punit të dhe kompetentet të cilet dhe i marrin në shqetin lëndet e kërtivisht qështje që janë të ngritur atëshup nga një apo qëtë dhe gërcetarë. Po në propozitua edhe parcetarëve komunës e të rritajt edhe parcetarëve tjera të ne nuk dhe bëjmë kompromis me askënd për përket të qështje si lutës kundër korrupsionit dhe degradimit, respektivisht dhe abuzimit nga pozicionet, respektivisht detyra e zyrtare që kemi ose që ka. Faleminderit zotri Aliu, tani do të kalojmë tek një pyetje tjetër.